Kompleksi Villa Aeroport, vend ideal në çdo stil të vitit për t'u takuar dhe festuar. Ambjetet e hollit të hotelit janë ideuar si vende të përshtatshme ku mund të shijoni pije të ndryshme në sfondin e tingujve relaksues. Restoranti dhe bar kafe ofrojnë mundësinë gjatë pushimeve të konsumoni kafe, koktejl apo drek pune. Ambientet që disponojmë janë optimale për organizimin e evenimenteve, jo vetëm profesionale, por edhe festa dhe gëzime familjare. Për biznesmenët që udhëtojnë dhe për pushuesit që din të zgjedhin dhe të shijojnë, Hotel Villa Aeroport ju ofron të zgjidhni një nga suitat luksoze. Këtu do të gjeni pishin verore dhe këngë lojrash për fëmijët. Çdo të premte dhe të shtun, pianovar, i ftuar mjeshtri madh i violinës Enver Qërimi. Villa Aeroport, me një administrim të ri. Adresa, rruga e vjetër e Rinasit, numër kontakti 06 7 20 32 0 17.